për të madhin Zot. Lavdi qoftë Allahut, të cilit nuk mund të ikë diçka nga ajo që ai e ka caktuar. Dhe askush nuk mund të pengoj atë çka ai dëshiron. Ai është Zoti i gjithësisë, i vetmi që sundon dhe krijon sipas urtësisë së tij. Ai jep jetë atij që do dhe merr jetën kur dëshiron. Ai është i vetmi që di fundin e çdo gjëje dhe përcakton çdo gjë në vendin e saj të duhur. Ai është i larti që nuk i ngjan krijesave të tij dhe nuk kufizohet me kufit që ai ka caktuar. Ai dëgjon pa vesh, sheh pa sy, flet pa gjuhë dhe nuk i ngjan asgjë. Ai është krijuesi i gjithçkaje dhe gjithçka ndodh me urdhën e tij. Asgjë nuk ndodh pa dijenin dhe dëshirën e tij. Ai e di të fshehtën dhe të dukshmen. Ai është i gjithdituri. Ai nuk ndryshon dhe nuk shndrohet sepse është i pandryshueshëm. Ai ishte para çdo gjëje dhe do të mbetet pas çdo gjëje. Ai është i përhershëm, i gjallë, mbajtës i gjithësisë. I lartësuar qoftë ai që nuk ka kufi dhe nuk mund të përshkruhet. Ai që nuk numërohet as krahasohet me asgjë. Ai që nuk kapet nga shqisat dhe nuk i ngjan krijesave. Ai që është përmbi çdo mendim dhe imagjinat. Ai është i pari pa fillim. Ai është i fundit pa mbarim. Ai është i dukshmi pa u parë. Ai është i padukshmi pa u shehur. Ai është i gjallë që nuk vdes. Ai është i përjetshmi që nuk ndryshon. Ai nuk lind as nuk është i lindur dhe asgjë nuk i ngjan atij. Ai është krijuesi i çdo gjëje që ekziston. Me vullnetin e tij ndodh çdo gjë. Ai është mbajtës i gjithësisë, ai që nuk ka nevojë për askënd. Ai është drita e qiellit dhe tokës. Me dritën e tij ekziston çdo krijesë. Ai jep jetë të gjallëve dhe merr jetë kur dëshiron. Ai është një, i vetëm, pa ortak dhe të pa barabartë, i plot fuqishëm dhe i përkryer në çdo cilësi. I lartësuar është ai mbi çdo mangësi, i shejtë dhe i pastër nga çdo përfërtërim njerëzor. Për të madhin Zot, nga shesh Shefqet Shehu, Teqja e Madhe Gjakob. Faleminderit.